hrane, za dođe čovjek da znamo da je prije, a što dođe štini, a što dođe ljode, ovo je pekojzo, šrojzo, gdje će ovo je zove? Unë të lutë e muatë në emërin të ndëshenjë. Foli zemës të tyre. Epi forës, o Zotë, jetës të tyre. Shpiritë të tyre për endi jajnë. Amen. Duhet të dojnë një varë të fundit për juve. Dhe që ndrojmë në këmë, la të nëzorë. Dhe është letra e parë e Gjonit. Është vargu 1, dhe në vargu 4. Ato që ishte nga fillimi, atë që të gjuhë, atë që panë në syta, atë që vështruhë, dhe që duar tona e prekët, hidhë me fjallën e jetës, dhe jeta u shfaqë, dhe ne e panë të që të shmojnë për të, dhe u shfadhin jetën e përjeshme, që ishte pranë panë, dhe që në dha u shfaqë neve. Atë që panë, dhe dhe gjuhë, ne po ashtari, dhe që ju të keni bashkësi me ne, dhe bashkësia jonë është me Ati dhe me Birin e Ti, Jezu Krishti. Dhe po i shkojnë, dhe po i themi të gjëre, që gëzim të gjëre, të jeti plotë. Amen. Amen. Aftë i Zotë. E sa i atë gjuhëm, të gjëmë ju, tha Dotë, shikoni, e të gjoni tha, atë që pa, e të gjuhon, ne po ashtë pa, ne e prekëm, Zotë. Nuk është e thjesht një fe, po ne e prekëm, ne e pa. Kjo është të shmija, kjo është të shmija, fjellë Zotë, që ti të prekësh nga për. Unë i bekoj në emër të Jezusit dhe i falenderoj që qëndruan sot së bashkë më neve edhe do të kemi lutim për neve për këtë vizion të akini në zërmën tuaj për tendën sepse do vinë në kohën e dur dhe Perëndia do preki shumë njerëz janë errësirë shumë jo besimtar, shumë shqiptar dhe ne duam që Shqipëria të bekohet që çdo person çdo shqiptar çdo njeri që ton Shqipëri të bekohet ka Perëndia. Dhe bekimi ti është vetëm Zoti Jesus Krisht. Amen. Zoti ka plane të mrekullueshme për jetën tonë dhe për jetën tuaj në mënyrë specifike. E thonë që të hapësh zemrën tënde. Dhe fjalës do të bekohesh. Amen. Edhe unë falenderoj edhe Klodin që për na filmuan sot. Që është i djalë kaq i bekuar. Edhe ai na ka filmuar edhe tenda. Qofse mbani mend takimin që kemi bërë te tenda. Te cirku. Jo pa qëllim është bërë atje, dhe ai është sot këtu për këtë gjë. Edhe nuk është se kush është një djalë profetik që lidhet me tendën. Që Zoti të bekoj shumë, edhe lutemi që Perëndia të bekoj se cilin për nesh. E lutem edhe për Markun, Zoti ta bekoj Markun, ta shëroj Markun. Sepse kjo video të ka përshkruar në filan. Kjo që Marku, we bless you in Jesus name. Amen. Faleminderit Zotit. Po e mbyllim me këtë shpresë. Mund të kalemi kokë, qaj, diçka pas kësaj, falem dhe i gjotë.